gjithë ti sa kohë do të flasësh. Duke dërguar një SMS në 55200 për vetëm 200 lek përfitoni 100 minuta me të gjithë numrat Eagle. Për 500 lek përfitoni 4000 minuta brenda rjetit dhe 20 minuta me operatorët e tjerë. Për 800 lek përfitoni 800 minuta brenda rjetit, 30 minuta me operatorët e tjerë, 30 SMS dhe 120 MB internet edge. Vallëzo me kohën tënde.